Në ditën kur pritet betimi i kryetarit të ri në veri të Mitrovicës, shtetet e Quintit sërish u kanë bërë thirrje të gjithë palëve të përmbahen nga përdorimi i fortës ose veprime që ndezin tensione ose nxisin konfliktin. Në një deklaratë të përbashkët nga Shtetet e Bashkuara, Franca, Italia, Gjermania dhe Mbretëria e Bashkuar, thuhet se më 23 prill në veri të Kosovës u mbajtën 4 zgjedhje për kryetar komune dhe 2 zgjedhje për asamble komunale, në përputhje me kërkesat kushtetuese dhe ligjore të Kosovës. Megjithatë, në deklaratë thuhet se pas bojkotit nga një pjesë e konsiderueshme e komunitetit serb, rezultatet nuk janë zgjedhje politike afatgjate për këto komuna, gjerëso kanë bërë thirrje të gjitha palëve që të përmbahen nga veprimi që nxisin tensione. Ish kryeministri Sali Berisha reagoi pas disa raportimeve në media se Gazmend Bardhi është zgjedhur në krye të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Berisha tha se nuk njohim struktura paralele, duke shtuar se bën thirrje për bashkim. Nuk ka statut tjetër në Shqipëri. Europa është e madhe dhe nuk mund të them që të ketë votbesim në kryetarit të partisë për zgjedhje lokale. Statuti ynë ka. Zakonisht, si rregull, kryetari testohet në zgjedhjet e përgjithshme. Por unë kastile e kam vu dhe nuk e kam vu që në qofë se zgjedhjet lokale janë të ndeshë për kryetari duhet vot besohet. Jo, kam thënë zgjedhjet lokale dhe thashë dhe këtu, të ndeshme të pandeshme, ai do vot besohet. Kjo është, keni noj kryetari tjetër ju? Keni një kryetari cili nuk len qytetarët e vetë me votuar dhe nuk len as antarësinë e vetë me votuar në parti? Ai është rreziku kombëtar për lirinë dhe drejtat e shqiptarëve. Jo një parti që zbaton standardet më të arrira të një force politike. Për sa i përket zgjedhjeve të 14 majit, Berisha u shpreh se administrata publike u ndërrua një polici politike për çështjet elektorale. Bandat e kthyra nga Dubai në Durrës dhe në rrethe tjera, në Elbasan dhe në vendet tjera, diktuar në mbrojtjen e policisë vullnetin e qytetarëve. Berisha deklaroi se gjatë zgjedhjeve eksponentë të Partisë Demokratike janë kërcënuar me armë. Eksponentë të Partisë Demokratike u bën pre e atentateve të organizuara për eliminimin e tyre, në Vadejs, në Lezhë e të tjerë. Bandat pushtuan qendrat e votimeve. Siç është rasti i Velipojës, në Mahmuras, ato shpërndan gjerë në 600 euro votë. Pas dërheqjes së Engeled Alibet nga pozicioni nën kryetar që ushtron detyrën e kryetarit të grupit parlamentar, një grup deputetësh kanë thirrur një mbledhje urgjente të grupit për të plotësuar vakancën e krijuar. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike është mbledhur dhe ka propozuar zgjedhjen e deputetit Gazmend Bardhi si kryetar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe nisjen e procedurës së njoftimit të kuvendit mbi emërimin e kryetarit të ri të grupit. Pas dërheqjes së Engeled Alibejajt, grupi parlamentar i Partisë Demokratike regjistron 33 anëtar, nga të cilët kanë votuar pro të gjithë deputetët e pranishëm dhe asnjë kundër. Gjithashtu kanë shprehur mbështetjen për kryesimin e grupit nga Gazmend Bardhi, deputetët e Partisë Demokratike që janë të regjistruar në grupet parlamentare të alateve të Partisë Demokratike: Merita Bakiu, Selaudinja Kuplari, Andja Ulliri, Emilia Koliqi. Kanë munguar në mbledhjen deputetët Agron Gjekmarkaj dhe Ferdinand Xhaferaj, deputetët e grupit Berisha, si dhe deputeti Engeled Alibeja i dërhequr nga pozicioni kryetarit dhe Flutura Açka që ndodhet jashtë Shqipërisë. Analisti dhe publicisti Nexhmedin Spahiu thotë se ish kryeministri Kosovës Isa Mustafa e ka dhënë asociacionin fal dhe në këmbim të asgjëje. Sipas Spahiut, një veprim i tillë konsiderohet si tradhti kombëtare ndaj interesave të Kosovës, por është një dallim shumë i madh. Isa Mustafa e ka dhënë asociacionin për asgjë fare, e ka dhënë fal në këmbim të asgjëje. Prandaj kjo vetvetiu përbën tradhti kombëtare, përbën një gafë të madh dhe një dëmtim të madh të interesave kombëtare të Kosovës. Nëse asociacioni jepet në këmbim të diçkaje, në këmbim të njojës, atëherë mund të themi që ne e bëjmë njojën e lirë apo të shtrejtë, varësisht nga kompetencat e asociacionit, por nuk mund të themi që e kemi dhënë kot, deklaroi Spahiu. Motej Spahiu ka thënë që thelbesore duhet të jetë mosfutja asociacionit në fuqi, para se të ndodhë njoja nga Serbia. Ne e kemi pranuar planin franko-gjerman
dhe tani duhet insistuar që ai të zbatohet, ka theksuar Spahiu. Këshilltari i lartë i Departamentit të Shtetit Derek Shollet dhe emisari i SHPA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar të njihte në Komitetin për Punë të Jashtme të Senatit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kanë dhënë garancën se nuk do të ketë Republikë Serbska në Kosovë në rast të formimit të asocionit. Asocioni është një marrëveshje që është bërë para 10 vjetësh. E rëndësishme është që ne duam të gjithë qytetarët e Kosovës të marrin shërbime të barabarta dhe të dëgjohet zëri dhe që serbët e veriut të jenë më pak të lidhura me Beogradin. Ne nuk do të punojmë dhe as nuk do të mbështesim asgjë që mund të krijojë një Republikë Serbska. Ajo që po shkojmë është se mund të jetë i pranueshëm asocioni për të dyja palët, ka thënë Shollet. E sipas ekspertit të sigurisë Drizan Shala, asocioni komuna me shumicë serbe do të jetë brenda kornizave të kushtetutës së Kosovës. Kryetaria e Lëvizjes Europiane të Serbëve nga Kosova, Rade Trajković, ka shkruar në Twitter se lista serbe nuk është gjë tjetër veç se një nga mekanizmat kryesor të qeverisës së Aleksandar Vučić. Në vend që të gjithë të qëndrojnë në komunat veriore dhe të stabilizojnë njerëzit nesër kur kryetarët e ri marrin detyrën, ata u nisën për në Beograd për të stabilizuar destabilizuesin e tyre. Lista serbe nuk është gjë tjetër veç se një nga mekanizmat kryesor të qeverisës së Vučić. Ka shkruar Trajković në përgjigje të lajmit për serbët nga Kosova që u nisën në këmp në mbledhjen e Partisë Progresiste Serbe, të planifikuar më 26 maj në Beograd. Dje serbët nga Ana Morava, Leposaviçi dhe Mitrovica Veriut janë nisur në këmbë në mbledhjen e Partisë Progresiste Serbe, të planifikuar më 26 maj në Beograd nga presidenti Serbis Aleksandar Vučić. Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Aradinaj u shpreh se Kosova nuk guxon të prish marrëdhëniet me aleatët e saj për shkak të asocionit. Aradinaj tha se për ne asocioni është ndihmë e madhe. Kosova në momentin që del nga orbita aleatëve të vet, e Amerikës së pari dhe evropianëve ju e dini se çfarë rrugë merr. Ne nuk guxojmë sot për të rrezikuar në asnjë mënyrë përgatitjen tonë me kë jemi. Asociacioni me 5 muaj nëse nuk do të ndodhë do të ishte më mirë, u shpreh duke theksuar se ndarësimi në NATO na mbulon të gjitha humbjet e tjera në proces. Radinaj ka thënë se pozita e Kosovës në raport me dialogun është përkeqësuar pas fillimit të udhëheqjes nga presidentja e vendit Vjos Osmani dhe kryeministri Albin Kurti, si dhe kryeparlamentari Glauko Njufsa. Ditën e hënë do të mbahet seanca e parë gjyqësore ndaj Fredi Belerit, kandidatit të koalicionit Bashkëfitojmë, i cili u arrestua 2 ditë përpara zgjedhjeve në akuzën se bleu vota. Dosja hetimore e Belerit i kaloi në ngarkim prokurorisë së posaçme antikorrupsion, e cila pritet të përfundojë hetimet, e më pas të drejtohet me një kërkesë gjykatës së posaçme. Do të jetë Atlanta Zeqiri gjyqtarja e çështjes ajo e cila do të marrë një mas sigurie ndaj Belerit. Ky i fundit u arrestua mbrëmjen e 12 majit në restorantin e tij në Imar, pasi shërbimet e policisë morën informacione se Beleri kishte blerë vota kundrejt shumave të ndryshme të parave. Beleri u shpall fitues i bashkisë Imar duke marrë 3840 vota dhe la pas kandidatin e Partisë Socialiste Jorgo Goro me një diferencë prej 19 votash. Ai ndoshi procesin elektoral nga burgu, aty ku po mbahet në pritje për të zhgjuar nga SPAK, ndonse në burg kandidati i Belerit mbetet i vlefshëm, ashtu si edhe mandati i tij pas fitores së zgjedhjeve. Megjithatë, në rast të një dënimi të formës së prerë, atëherë Beleri i hiqet sërish mandati dhe Himara shkon në zgjedhje të parakoshme. Eksportet kanë thelluar rënjë në muajin prill duke u tkurrë me 19.3% në bazë vjetore, pasi në mars ishin reduktuar me 11.7%. Ritmet e eksporteve në vlerë janë ngadalësuar ndjeshëm në krahasim me janarin, kur shitjet jashtë vendit u zgjeruan me 20.2% në bazë vjetore, ndërsa në shkurt u zgjeruan me vetëm 2.8%. Si rrëdhoi për të gjithë 4 mujorin, shitjet jashtë vendit kanë rezultuar me tendencë negative, duke reduktuar me 3.4%. Sipas Instat, duke qenë se Shqipëria kryen pjesën më të madhe të shkëmbimeve tregtare me vendet e Eurozonës, zhvlerësimi i euros ka ndikuar në volumin tregtar krahasuar me një vit më parë. Gjithashtu rënja e çmimeve në tregjet botërore të produkteve që kanë ndikim në volumin tregtar ka ndikuar në treguesit e eksport-importit në muajin prill 2023, krahasuar me një vit më parë. Sipas Instat, në muajin prill 2023, eksportet e mallrave arritën vlerën 34 miliard lek, duke ulur me minus 19.2% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë, me minus 19.3% në krahasim me mars 2023. Në këto 4 mujor, eksportet e mallrave arritën vlerën 156 miliard lek, duke ulur me minus 3.4%. Pentagoni ka mbivlerësuar vlerën e armeve që ka dërguar në Ukrainë me të paktën 3 miliard dollar, një gabim në kontabilitet që mund të jetë një ndihmë për përpjekjen e luftës, sepse do të lejojë Departamentin e Mbrojtjes të dërgojë më shumë armë tani pa i kërkuar Kongresit më shumë para. Po vjen një kohë ku Pentagoni është në presion të shtuar nga Kongresi për të treguar përgjegjësi për miliarda dollar që ka dërguar në armë, municione dhe pajisje në Ukrainë, dhe ndërkohë që disa ligjvënës kanë shtruar pyetjen se ky niveli mbështetjes duhet të vazhdojë. Fondet mund të përdoren për armë kritike,
pasi Ukraina është në prag të një kundërofensive të shumëpritur. Presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelensky ka thënë më parë se ofensiva po vonoi sepse nuk ishin ende gjithçka që u nevojitej. Një kilogram qep në tregun e Kosovës ka arritur deri në 1.70 euro. Ky çmim është gati 3 fish më i lartë në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, kur ky produkt shitej deri në 60 cent. Qepa e bardhë e kuqe në tregun vendor vin nga Kina, Egjipti, India, Franca, Greqia, Italia, Shqipëria, Serbia dhe shtetet e tjera. Qepa është produkti themelor në kuzhinën e qytetarëve dhe një nga perimet më të kërkuara në treg. Profesori bujqësis, Imer Rusinovic, e konsideron të pajustifikueshme çmimin e lartë për faktin se thotë Kosova ka traditë shumë vjeçare në kultivimin e saj, sipas tij është një nga prodhimet më të lehta, më praktike që mund të bëhet në Kosovë. Për tregtarët ky çmim është i pazakont, ata thonë se ka pak prodhime vendore dhe janë të detyruar të importojnë nga shtetet e tjera. Në tregun e gjelbër në Prishtinë, 1 kg qep sillet nga 1.20 euro deri në 1.50 euro, por në dyqanet çmimi i këtij produkti arrin deri në 1.70 euro. Tregtarët pohojnë se nuk mbajnë mend që çmimi i qepëve të ketë qenë më i lartë se i domateve. Pensionistët shqiptarë në pjesën dërmuese marrin pagesa shumë më të ulta se kufiri varfërisë në Shqipëri. Por vitin e kaluar pensionet shënuan rënje të fortë si rrjedhoi inflacionit të lartë. Të dhënë zyrtare nga ISSH-ja tregojnë se në vitin 2022 pensioni mesatar në qytet me të gjitha kompensimet ishte 18.000 lekë me një rritje me 0.7% në vlerë në krahasim me vitin 2021. Mirë po gjatë vitit të kaluar vendi pa një rritje të pazakontë të çmimeve. Të dhënat në stat të regojnë se inflacioni mesatar ishte 6.7% vitin e kaluar, duke për që pensionet reale të ulen me 6% në qytet. Në krahun tjetër pensionet e pleqërisë në fshat qëndruan në vend numëro. Të ardhurat mujore për pensionistët në zonat rurale arritën në 10.000 lek me rritje vjetore 6.8%, por ndërko pensioni reale në efektin e inflacionit qëndroj vend numëro. Masa pensioneve në vendin tonë është në kufirin relativ të varfërisë me 6.7 dollar në ditë, rreth 201 dollar në muaj. Në vitin 2022 pensioni mesatar në qytet ishte 180 dollar në muaj ose 90% të kufirit të varfërisë, ndërsa pensioni mesatar në fshat ishte 105 dollar në muaj ose 52% të kufirit të varfërisë. Transicioni demografik po ndryshon me shpejtësi strukturën e popullsisë në favor të moshave të vjetra. Shumë shpejt të moshuarit do të jenë gjenerata e ardhmes. Por mjedisi ekonomik dhe shoqëria nuk po krijojnë më të njëjtën shpejtësi kushtet për të përballuar pasojat e pleqërimit me dinjitet. Mosha e tretë që shumë shpejt do të përbëjë 30% të popullsisë jeton në varfëri dhe me mungesë perspektive për përmirësimin e kushteve financiare në të ardhmen. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka vlerësuar se politikanët shqiptar që nga sot do të jenë në krye të komunave serbe në veri të Kosovës nuk do të pranohen kurrë për kryetar komunash dhe u bëri thirrje serbëve që të ruajnë paqen. Mesazhi im është se ne do të jemi me serbët dhe se do të luftojmë që ata të mbijetojnë në Kosovë, tha Vučić nga Novi Sad. Ai u shpreh gjithashtu se situata në veri të Kosovës është shumë e tensionuar për shkak të gjithçkaje që po ndodh, si dhe falenderoi njerëzit që po vinë nga Kosova në tubimin organizuar nga Partia Progresive Serbe, me 26 maj në Beograd. Kryetari i komunës së Preshevës Shqipëri Marifi ka thënë se prokuroria speciale në Kosovë ka filluar hetimet për keqpërdorimin e fondit të Kosovës, përmes Këshillit Kombëtar Shqiptar të udhëhequr nga organizata sipas tij korruptive, e njohur si Partia për Veprim Demokratik, si dhe ai prej që ky proces të mos ketë ndikim politik. Arifi në mars të këtij viti ka dorëzuar kallëzim penal në prokurorinë speciale në Prishtinë, për siç thot ai keqpërdorimin e mjeteve të qeverisë së Kosovës nga ana e Këshillit Kombëtar Shqiptar. Sipas Arifit, 27 mijë euro janë shpërndarë nga këshilltarja e kryeministit Albin Kurti Ardita Sinani, dhe se qeveria e Kosovës ka synuar të financojë vetëm një parti në Luginë, ndonse aty janë 5 të tilla. Ai po ashtu akuzoi Albin Kurtin se është pika kyçe për çares ndërmjet subjekteve politike shqiptare atje. Kreu i komunës së Preshevës po ashtu shtoi se kallëzimi penal ka të bëjë me keqpërdorim të pozitë zyrtare. Drejtori i Institutit Epik Demush Shasha ka deklaruar se kosovarët duhet të jenë të vetëdijshëm që në procesin negociator me Serbinë, Kosova do të bëjë kompromise që nuk do të jenë të lehta. Ai ka thënë se kompromise do të kërkohen pasi komuniteti perëndimor synon ta integrojë Serbinë në strukturat euroatlantike. Shasha ka shtuar se barra jetësimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe i bie specifikisht kryeministit Albin Kurti, i cili për vite me radhë, siç thot ai, e ka demonizuar këtë fjalë. Sipas tij, aktualisht Kosova është në një pozitë status quo. Megjithatë është proaktive pasi ka propozuar modelin kroat të asociacionit. Gjithashtu drejtori i Institutit Epik ka vlerësuar se dialogu Kosov-Serbi është lënë në kompetencat e nivelit më të ulët diplomatik nga ndërkombëtarët.
Kurti dhe Vucic po e vënë re këtë munges të vëmendjes ndërkombëtare dhe për këtë shkaku nuk janë të gatshëm të hynë më thellë në dialog, ka deklaruar Demush Shasha. Një sondazh ndërkombëtar në Kosovë, zhvilluar nga Qendra për Perceptime në Lumtime të Institutit Republikan Ndërkombëtar IRI, tregon se Serbia shihet si kërcënimi më i madh për Kosovën dhe është përgjegjëse për tensionet e fundit, ndërsa normalizimi i marrëdhënieve me Beogradin sipas 44% të dakentuarve pritet të ndodhë brenda një afati kohor prej 5 vitesh. Të pyetur se a është Kosova më afër apo më larg normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë se sa ka qenë 2 vite më parë, 33% e qytetarëve kanë deklaruar se është më afër. 30% kanë thënë se nuk ka pasur asnjë ndryshim. 25% kanë thënë se është më larg, ndërsa 8% kanë refuzuar të përgjigjen. Lidhur me tensionet e fundit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, më shumë se gjysma e qytetarëve të anketuar janë shprehur se Serbia është përgjegjëse. Sipas rezultateve të publikuara, 83% e qytetarëve kanë deklaruar se shteti serb është përgjegjës për rritjen e tensioneve. 5% janë shprehur se Kosova, të dyja 10%, kurse 1% e qytetarëve kanë refuzuar të përgjigjen. Të pyetur se çfarë lëshimesh duhet të jetë e gatshme që të bëjë Kosova që Serbia ta njohë, rreth 79% e qytetarëve të anketuar janë shprehur se Kosova nuk duhet të bëjë asnjë lëshim. Të anketuarit janë pyetur edhe për çështjen e targave sa duhet që qeveria e Kosovës të vazhdojë të shtyjë politikën që të gjithë qytetarët e Kosovës, përfshirë edhe serbët, të përdorin targat Kosovës. Mbi 65% e qytetarëve janë shprehur pro. Një shkrim i gjatë i gazetës New York Times e ka lidhur presidentin serb Aleksandar Vučić me botën e krimit të organizuar, vrasjet dhe korrupsionin. Për këtë artikull është pyetur të njëjtën në Senat këshilltari special i sekretarit shtetit Derek Chollet, i cili e ka quajtur kredibël tekstin e gazetës, duke thënë se janë duke bërë një test me liderin serb. Testimi Vučić po bëhet me sy të hapur, ka deklaruar Chollet, duke shtuar gjithashtu, ne po mbajmë përgjegjës Vučićin dhe kolegët e tij për korrupsion, për sjelljet dhe aktivitetin e tyre. Kemi lëshuar sankcione ndaj shumë personave në rajon. Këshilltari special i sekretarit shtetit ka theksuar gjithashtu se luftimi i korrupsionit në rajonin e Ballkanit është prioritet shumë i lartë i SBA-s. Ky është një prioritet i lartë për ne. Ambasadat tona po punojnë fort në lidhje me këtë dhe ne në Washington i kushtojmë vëmendje të madhe, ka deklaruar Derek Chollet. Narkodilleri dhe personi që ka kaluar gjysmën e jetës së tij në burgje, Kristijan Golubović, ka thënë se nga fansat e tij japin 30.000 vota Aleksandar Vučićit, përkatësisht për Partinë Progresive Serbe SNS, që drejtohet nga presidenti serb. Sipas medieve të vendit, duket se regjimi i Vučićit tani është në telashe pasi ky kriminal dhe shpërndarës droge i dënuar disa herë, po deklaron haptazi në televizionin se presidenti serb mbështetet tek ai dhe për krahast e tij. Media të ndryshme shprehnë se ky kriminal në një vend normal nuk do të kishte asnjë sekond hapësirë në media. Mirë, po në Serbi ky është një ushtar i partisë që bën agitacion për pushtetin dhe se është model për të rinj. Siç duket, ky dhe të tjerë si ky janë shtyllë ambientesës së qeverisë dhe presidentit Vučić, shkruen mediat në Serbi. Kreu i Komitetit për punë të jashtme në Senatin Amerikan, Bob Menendez, ka folur për situatën në Ballkanin Perëndimor dhe konkretisht për procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Menendez ka thënë se mendon që palët nuk janë duke vepruar në mënyrë të barabartë për sa i përket ndërtimit të besimit në procesin e dialogut, duke përmendur këtu deklaratat jo konstruktive të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić pas arritjes së marrëveshjes në Bruksel dhe të planit të implementimit që u arrit në Ohër. Ai gjithashtu ka thënë se po i bëhet presion i njëanshëm Kosovës për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, ndërkohë që po i bëhet presion i njëjtë Serbisë dhe ka përmendur edhe lidhjet e presidentit të Serbisë me Rusinë dhe Putinin. Menendez gjithashtu ka theksuar se s'ka par as në një plan apo garanci që asociacioni nuk do t'jetë një Republika Serbska e dytë, organizim që po e mban të destabilizuar Bosnjë e Cerkovinën. Këshilltari special i sekretarit të shtetit Amerikan, Derek Chollet, në dëshminë e tij para Komitetit për punë të jashtme në Senatin Amerikan, ka thënë se ardhmja e Ballkanit Perëndimor është një prioritet për administratën e Joe Biden. Ai u shpreh se për shumë zyrtar të kësaj administrate, çështja e këtij rajoni është edhe personale, meqense janë marrë qysh nga shpërbërja e Jugosllavisë.
Duke folur për dialogun Kosovë-Serbi, zyrtari i lartë amerikan ka thënë se SBA përkra Kosovën dhe mbështet njohjen e plotë të saj në arenën ndërkombëtare, si dhe mbështesin fuqishëm integrimin e saj në Kombet e Bashkuara dhe afrimin në NATO dhe Bashkimin Evropian. Derek Chollet deklaroi se aspirata e Kosovës dhe Serbisë për të integruar në Bashkimin Evropian nuk do të realizohet derisa të dy vendet të zgjidhin mospajtimet mes tyre. Si pas ti, tashmë ka një rrugë për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre, si rezultati dialogut të BE-s, ku palët kanë marrë obligime me gjithatë, si pas ti, situata është ende e brishtë dhe duhet kurajo politike. Emisari i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, në dëshminë e tij përpara Komitetit për Punë të Jashtme në Senatin Amerikan, ka folur për shqetësimet e senatorit Bob Menendez rreth asociacionit. Ai u shpreh se qëndrimi i SBA-s është që asociacioni është obligim ekzistues i Kosovës, që e ka marrë në kuadër të procesit të dialogut të Brukselit dhe se SBA e ka përsëritur që janë për një model që nuk shkel rregullat europiane, kushtetutën e Kosovës apo që prish funksionalitetin e shtetit. Sipas emisarit, Shtetet e Bashkuara duan ta shfrytëzojnë asociacionin për të hequr veriun nga ndikimi i Beogradit, nga ajo çfarë presidenti serb Aleksandar Vučić po bën sot me këto komuna.